kur ne nusët sprovohemi me diçka dhe durojmë, që mos prishin marrëdhëniet familjare të burrit me vjerën dhe me vjerën. Dhe ne durojmë dhe bëjmë sabër. Se sa herë që flasim ne nusët bëhet belaja. Tash, me qenë se ne durojmë, a është e lejuar të flasim me ndikon të besueshëm që ta nxjerrim mërzinë tonë mos ta marrim për mrena? A quhet durim nëse ne e shprehim diku? Elhamdulillah, ka hallë të tilla, siklete të tilla. Më e mirë është që këto gjona mos me i shfaq, mos me i thonë askund. Përveç se nëse do të konsultohesh, do me gjetë i rob që më konsultu me të, ama vetëm me nxjerr kështu, po durimi ky pra është. Durimi cili është me e majt, me e frenu, me fjala durim, çfarë do thotë? Vetë përmbajtje. Momenti që ti e shpreh dhe ja thu dikujt, okay, ti lirohesh, po ke dalë nga durimi, nuk quhesh më durimtar, nuk quhesh më durimtare. Përveç se nëse flet me dikë që do të qajsh hall, apo do t'i mosh në mendje, apo me e thonë vetëm për shpërfryrje, nuk bën. Me e thonë vetëm për shpërfryrje, nuk bën. Po si t'ja bëj për shembull? Futu në dhomë, mbyllë dhomën e shprehu, që do me nxjerr qite. Ik në mal atje, drejtojo malut në qite, çka ke për mena.